Altin, jemi sërish së bashku. Suqe, ku afer, Mirë, tu vazhdojmë me Denis Ejdinin pamjet e veçanta. Denis, janë momente shumë interesante, sepse në çdo vend tu këndohet dhe kërcehet, pavarësisht se policia ka krijuar kordonet e saj përsa i përket kësaj ndeshje, por këtu ka një atmosferë shumë të veçantë. Tirana është kthyer në një koncert. Shumë bukur, duke krijuar një atmosferë shumë të veçantë. Ja, ndërkohë nga ana tjetër. Ndërkohë nga ana tjetër janë tifozët që po futen. Policia shtetit e cila Mos prek. Mirë, kemi dhe një situatë pazakont, nuk e di, me forcat e policisë nuk po lejojnë gazetarin Altin Sulçe dhe operatorin të futen ambientet të afër stadiumit, të kalojnë kordonin.